Rati le shikus të ndëruar, besoj se u kënaqët me pjesën e parë të emisionit me Baba Tarabuka, ndërsa tash jemi me një bisedë pak më serioze, apo më serioze, gjoja më serioze. Afërmeje është një sportist, apo më mirë të them një futbolist, apo më mirë të them një maneken, një model, një bukurosh. Po kush mund tjetë tjetër pos futbolistit të mirë njohur dhe bukuroshit Ardian Cusulli. Mirë dita, mirë se erdhe një kafe me mamën. Ardian. Dita mi sa u gjetëm. Shpresoj se do ta shijoj kafe. Po normal se ta shijosh kur m'ke mu për mamë. Kafe. Unë do ta shijoj shumë mirë se unë kënaqem kur vin kështu bukurosha si ti këtu. Futur. Mos e skuqem, skuqem. Mos skuqe. Çish ka ka Kërçova? Merë, këtë merë. Këtë merë? Fale, ju ke bëpë me me. Kretë, kretë. Ardian, për të mbrit dheri ka Ardiani, nuk e dini se sa telefonata është dashtë bëjë. Duheshte 300 telefonata të bëjë, thiri menagerin, thiri ekipin, a unë me futbalin një si dita me natën. Kështu që deri sa e prunë më Ardianin më në fund, faleminderit për Fatonin, i cili dha leje. Faleminderit, thjesht është çështje që duhet shkoj procedurat e nevojshme që i kemi dhe kështu që duhet respektuar regullat. Gjithmonë regullat duhet respektuar dhe unë jam e atil që mundohem tjesha i përpik në regullat. I respektuar regullat, Ardian, ti? Po, po. Deri sa mund ka shoqe që sa vite, shoqe dhe ngusht, jemi pa do reza me njëni tjetërin, tha Biki, tha unë do vi, po duhet marrish leje. Pikujt marr leje? Si do qofë që regullat pa tjetër duhet... Normal që të zbatohen regullat. Regullat prandaj vendohen që duhet dhe të zbatohen. Ardian, të flasim pak për të kalumen tënde ose për fëmirin tënde më mirë. Si a ke fillu me futbol? Po thash, fëmiria ime është lidhet gjithmonë me futbolin, pasi e kam të rashëguar nga babi çështjen e futbolit. Kështu që i vogël kam pas dëshirë dhe vullnet për ta bërë këtë punë. Babin e ke pas futbolist? Po, e kam pas lojtar aktiv 15 vite dhe më pas edhe si pjesë e stafit, pjesë e kontribus, familjarisht jemi kontribus të sportit, në përgjithësi. Edhe tani, që unë si vogël normalisht që në shtëpi gjithmonë, duke gjithë ditën, gjithë shka rrotullohesh brenda futbollit, ose flitesh gjithmonë për to, edhe ja që unë si çun i ri, pata dëshirën të madhe për futbollin, ja që trashëgimia vazhdon tash edhe shpresojmë se do të vazhdojë edhe në parë. Si fëmijë ke luajtur vetëm me top futboll apo ke luajtur edhe me pishtolla? Me... Jo, thjesht kemi lëst gjithmonë me shokët me top. Sepse unë nuk i takoj nuk e kam pas në fakt fëmirin siç e kanë sot, ku është gjithçka. Me iPad-a dhe me iPhone-a në dorë. Virtuale, sot unë ja i takoj një familje që thjesht kemi lëst në rrugë, kemi lëst në lagje, ku gjithmonë me shokët ose me gjithë njerëzit e lagjes takoheshim vetëm me fishkëllim. Po ajo ka qenë lezeta? Po ajo kënaqësi shumë e madhe, të them drejtën është pjesa më e shumtë që mungon për arsye se gjithë shoqënia ose gjithë shokët e lagjes, gjithë familja ime që jemi rrit bashkë, gjithë fëmijë, gjithë shokët, sot edhe nuk jemi, ndoshta takohemi 19 vite bashkë. A keni hyrë në drusi i vogël? Pa tjetër, gjithçka kemi bërë. Gjithi kemi bërë. Se më kom vjetë shumë kumblat këshis. Po, thash, Bigi, fëmiria gjithmonë është diçka që të mungon gjithmonë, sepse ne sot kemi rritur, kemi angazhime shumë maksimale, por kur takohemi është lezetshme, kur takohemi së bashku dhe i kujtojmë ato qastet, normalisht qastet e mira dhe normalisht edhe qastet që janë sot interesante, që na duken qesharake. Ardian, të thuj këshu, ekipi ju t'i parë, ku ke startu ti? Luash futbol? Normalisht unë nga që jam i lindur në Kërçovë dhe normalisht që i bie që t'jem nga klubi Vllazërimit. Dhe thjesht jam krenar që jam prej Kërçovë dhe thjesht jam krenar që i takoj ati klubi. Pas Vllazërimi ishte, apo? Po, Vllazërimi i Kërçovë. Se unë thash kërkoj ndje, se unë edhe futboli jemi kërka. Sa kohë luan futbol në Vllazërimi, pastaj ku na thuj pak? Normalisht... Se unë është këtu, jenë na Predok, Pobeda, Milano... Normalisht, thash, thjesht me Vllazërimin arritëm kulminacionin, do me thonin kuadrimin ligë parë dhe thjesht unë si një 18 vjeqarë, si një lideri skuadës të them që me emruan atër një kapiten,
thjesht vazhdova rrugën për shkëndit e Tovës, që ndita një vit aty, më pas shkova më pobet të Prilepit që mbetëm në gara në kupat europiane, isha i vetëm shqiptar. Para me e ka qenë, do me thonë, pobeta vetëm Nexhat Shabani më herët, dhe ja që kisha fatin dhe unë që quhet, ndoshta gjithë e dinë që quhet Uhamendin, e thonë që Prilepi është nacionalist, unë thjesht jam knaq dhe kom ndjerë shumë respektin e madh gjithë njerëzve, jo vetëm në mrenda në fushë, po edhe jashtë fushës. Dhe më pas në Milanot Kumanovës, për të rikthyer edhe një herë. Kur e lexova këtë Milano, më mendova Milano në Itali, kishte. Jo. Milano e Kumanovës ishte, domethënë tash është punon me grup moshat e reja, ishte domethënë një klub goxha i madh. Dhe më pas vendosa rikthimin tim Shkëndi, thjesht Shkëndia është një shtëpi ime e dytë dhe për të vazhduar ecurinë time gjatë kohë dhe normal vjet për të provu, për të shiu provën edhe për të provu edhe jashtë Maqedonisë, gjithsesi në Shqipërinë, Partizan, një vit që shijova dhe vit që isha ndoshta them që isha në kulmin e karrierës. Për të rikthyer prapë. Po ti një herë domethënë u shpërngule nga Shkëndia për një kohë shkurt, shkove në Tiranë për Partizanin, se u shpërngule. Thash normalisht. Se më ke dalë prej Shkëndisë. Atëherë kur mora vesh kështu e rreth. Normalisht që vinë gjonat edhe do njerë edhe ngopesh. Thjesht unë vendosa desha të bëjt një ndryshim në jetën time dhe vendosa të shkojnë në Tiranë, gjë në Partizan e Tiranës, gjë që e shiova maksimalisht dhe të them drejtën në shumë jam knaq këtë vit Tiranë, sa që ndë njerë shpesh them... Dhe ndalemi pa këtë Tiranë, se kemi atë do... Shpesh them që edhe ndë njerë edhe mungon qyteti. Mungon qyteti. Dhe ju bashkë me nderimin i këtë pre atje. A ishte shkaku se nuk mundeshit ndaheni se ishit ashtë shok ngusht, apo? Mendon me nderimin, po e qëlloj ashtu dhe nderimi i ku pak ma heret se unë në Partizan. Ka ngrehët. Po, jo, thjesht thash kisha nevoj për një ndryshim dhe vendosa që duhet gjithka të lidhet, ose si thomi ne këtu, duhet bëhet se bep dhe një dhonë. Them që edhe nderimi ishte një ndër iniciatorët për të shkuar unë ma qështë. Duam nderimin Shkëndi. Unë të lishkus të nderuar për futbol di tre gjera. Di Ronaldon, di Mesin, Shkëndijën, dhe asë një ekip tjetër s'di, pas taj qadi tjetër e di Ardianin, nderimin, krej shok t'i kom futbalera, po lidhje s'kom me futbol. Më thuj si të duket jeta në Tetov, pasi që u adaptove dhe u mësove në Tiran, jetës Tiranës. Normalisht ishte një diska... Shifëma një bukuroshin këtu për papi. Sa hit ka a i dresi ku që zi Shkëndijë. Fanela. Kërë kom fanela, s'ma ke prudurat. Po, e lam pas emisionit. Me si mos e bon madhe. Okej. Thash që me të vërtetu adaptova shpejt në Tiranë, thash gjithë shka ku frimon dhe rjedh Shqip për të rëkthirëm një qytet madh tjetër si Tetova. Normalisht që ka diferencat e veta, por ja që tani mësua, se unë isha dhe më heret. Dhe me thonë, Tetova e kam si shtëpinë time të dytë, sinqerisht, nuk mundem të ndaj, do të asë nga Kërçova. Dhe t'i vëjmë letrat e të dobës të shpiti. Po kam një trener aty më i vjetë që është, e ke marrë letër njoftimit, i letër me letër njoftimit i të dobës. Normalisht, i ke bo me letrat, që që mund dalisht me vrofë këtështë. Si kurse ne jemi t'i kuat, ishë kur t'ujmë, e t'i kom bo letrat hajde dhe ne t'i këna bo letrat në të top. Po t'ashtë nga që ku marrë letë njoftimin, duhet edhe dalë edhe protestoj për ajrin, sepse jetojnë Tiranë dhe jetojnë të falë të top dhe... Se kënë njësë s'kom pa protesta, kam gjithë më atë. Duhet të marrë ajrë pastër. Ja të shindë, do shta dhe fillojmë edhe në atë rriti. Edhe njëherë dhe të bëjmë, a? Ardia, më thuj pakës jetën tuj, ritmin e jetës tuj si futbolist, përshka këse une, sërë që është kësha në Tiran, se Ardianin thate, vish Tiran nuk më thirish, sërë që e thirësha, i kanë mbylla në hotela, në kantina, që e thushit e saj? Po, është grumbullim si karantini, në gjuhën populore të lojtarve. Së ndalin, diri në ora 9 dhe kanë njën burg shtiptijak, më thuj pakët ritmin e jetës një futbolistit, apo lojtarë të Shkëndijës në të tonë. Shiko, ti zakonisht, ju zakonisht keni ardhë në fundjavë, dhe fundjava është shumë ngjeshur për ne, për arsye se fundjava e kemi, do me thënë, aktivitetit gjatë gjithë javës, fundjava i epa e të frytin e asaj, po o fitove o humbe, ose mbete barazim.
Dhe them që është një mënyrë jetese me të vërtet shumë strikte, shumë mënyrë ushtarake, them gjithmonë duke ju qasur profesionalisht gjërave, sepse në mënyrë amatore tjetër ajo është tjetër gjë. Kjo se kjo në qasjen profesionale, dhe më thonë ne që e kemi si profesion, e kemi me të vërtet shumë gjeshur dhe gjatë gjithë ditës nuk mundemi të dalim kur duam ne, ose çka duam ne të bëjmë. Normalisht që është zgjimi i hershëm, dhe më thonë të... Sa ora zgjoni, si për shumë? Unë për shumë zgjoni 8 ora, gjithdo ditë. 8, 8 e gjysë. Edhe drejtë në bastopit. Jo, në 8 e gjysë, normalisht bëjmë përgatitje... Anë marrën dhe njëri bastopit dhe kalzon dhe drejtë. Përgatitje të normale që bëjmë më njëzin, në grënjën e më njëzit, dhe më thonë pastroni, lanë pastroni. Në varet për tipit të persone, për normalisht që edhe gjëhet freska, në gjëhet sene. Nuk mundemi të them sinqerisht, nuk mundemi të do shta t'inglon pak se di si mund të quen, ke njerëzi si mund t'ingloj, do shta vrasht, por them që ne kemi shumë strikt edhe mënyrën të ushimit, sepse ndikohemi dhe ndikon edhe forma jote fizike. Dhe me thonë, do të ushqemi mirë, do të pushojmë mirë. Përsa t'jeti futbaler jo unë? Prandaj, që tanë shumë, kjo ke rast për shemë, mënyra e të ushqirit mirë dhe mënyra e të ushqirë më mirë. Që une së ushqirë mire ke, une më mirë se ti ushqirë. Une haqa të du. Mënyra e të ushqirit mirë dhe mënyra e të ushqirit pak më mirë. Pak më mirë, dhe me këti më shëndeqëm. Ropshin petat e, ropshin tatliat e, oh, loqë, këta këna qimë pakëm. Të them sinqerisht, petat për shumë nuk mune ik njerë njavët ose njerë në dyjavët shpi dhe gjithmonë e lusë mamin në mbrëmja mos bot më njës petë se të lutem sepse e kema shu rejimin e bukës. Edhe përherën më njës gjej diqka, mami thotonë mos ha po deshe ja ta kumë bërë dhe këtë qëtën që hajë ushimin e zakonë shumë normalishtë nga duartë e mami dhe gjithka dhe hajë me kënaqësi. Piri unë e një ditë në petë edhe shtërë në i thlije qesim edhe kënaqëm të angë. Ardian, po jetën e natës? Thash jetën e natës shumë pak e frekuentojmë ose as pak. As pak, e? Nuk mund të them që nuk jemi do njerë dhe një eveniment, por... Qa poni ta më vazdarkës, bezla? Bini fleni? Sinqerisht, mazdarkës, thjesht mund të takojmë nej nej shok ose nej mik për kafe. Apo nej farma. Ose për nej dark. Por normalisht edhe me ferna tek e fundit edhe nejmi njerës dhe nejmi... Si të themi, edhe ne dum gjinin e kundër të shi, që të bëjmë. Edhe ajo është pjesë e... Pjesë e jetës o. Po nuk jemi normalisht që gjdoj fundjavë, si për shemull ju këngëtare që jeni gjdoj fundjavë, të dalë ose në një brëmja, sepse tek e fundit dhe puna e juaj është e tilë, ne nuk frekuentojmë, nuk guxojmë të dalim më shumë se 11 ora, ose hajde 12, të vazhdo njëherë me raste kur mund dalish. Po më na flisë pak për klubin, për Shkëndijen, si ka qenë dhe si është tani? Tani është më... Normalisht në gjdo aspekt tani është më i organizum dhe më profesionalizëm. Më profesionalizëm, se më... Edhe pare ka më shumë. Për normalisht ku ka profesionalizëm, ku investohet edhe ke flutat. Sporti tani është një, dhe me thënë, një hobi shumë i shtrejnët. Më përpara, sportin e kanë losë të varëfërit. Dhe e kanë shikuar të pasurit, kurse tani është këthirë ndryshe. Sportin e luajnë të pasurit dhe e shikojnë të varëfërit, ose e shikojnë të varëfërit. Thjesht që them që sporti është një hobi, ose një hobi shumë i shtrejnë dhe nuk une gjithkusht të mbaj një klub, duhet të jetë në aspekti financiar ka dhe leku normalisht që së ndonë botën gjitha ne. Qa kemi heq, tu bo propaganda, ekolog të i po, ekolog të i po. Tash, kjo është një hapë shumë i madhë dhe një gjë shumë i madhë e gjithë shqiptarve të tolë, se për arsye se në përmjet, unë themë, në përmjet qyteti si të tova, në përmjet kulturës, artit dhe në përmjet sportit duhet njife gjithë andej, se sportit thynë barirat të ndryshme, thynë kufi dhe thynë akuj që janë të bërë me shekuj dhe me shumë vite të tëra. Thash, ekologu është, momentalisht është model se si duhet funksionoj një klub i matë si që Shkëndija. Unë ndjejnë, do me thënë, një ndjemi privilegjum që janë pjesë. Them që këmë qenë dhe pjesë më herët e Shkëndijës dhe jo që ka qenë keqë, sepse të ke fundin 2011 në bëm edhe kampion i Maqionisë, me shkronja tartë, a unë bashkë me gjithë shokët e qirë, me shkronja tartë a titullin kampion. Shpresojmë se këtë vit me hyrjen e ekologut, gjithë shka do të ndryshoj dhe gjithë shka do të bëhet e bukur. Jo rasishtë
marrin edhe iniciative si Federata e Futbolit Maqedonisë, si Komuna e Tetovës, që një sponsor i tillë kërkon dhe sepse Tetova e kërkon një stadium më modern dhe shpresoj se shumë shpejt do të jetë për ta mbushur plotësisht. Po stadiumin jo. Po stadiumi është në rekonstruim sipër dhe un them se shumë shpejt ne do të lozim aty. Në mos këtë vit shpresoj se ndeshjen e parë vitit të ardhshëm do të jemi aty dhe shpresoj se do të vinë gjithë, do të mbushim stadionin për plot siç i ka. Inshallah ne do të falenderojmë këtu zotrit krejtë rend destanit, cilët u kyqen për të ndihmuar edhe për të bërë sa më të fuqishëm klubin e Shkëndis, po thënë se sporti është si virus. Po i hyrë edhe së ndelma. Normal është ashtu, thash për në fillim, dinë si thonë, jap 5 lek me hymë renda në sport. Pas ta jap 10, po së ndaldot. Të dale së ndaldot. Kështu që ato shpresoj se do të mbajnë sa më shumë Shkëndin dhe ta ngrenë një pjedestal, ta bëjnë një klub evropian ashtu si që ka hije dhe si që meriton një klub me ashtu tifo grupet balistët dhe normalisht një qytet i masit e tova. Çka ndigjeva unë e Ronaldo e da vinte në Shkëndit, lumnesht? Nuk i dihet, asgjë nuk i dihet me këtë sponsor dhe me këtë pronat fuqishëm, nuk i dihet. Mund vjen e Ronaldo, ja? Se dihet, ashtu, mos bëjmë... Kur vjen Ronaldo e da vjetë unë, adjet? Mos bëjmë hipotezat të ndryshme, për them që në mënyri për të ti këtë plasë. Pre emisionit të ndalit me njëherë lajme, në gjitha portale, se qa thot Misafiri me njëherë bombardojnë lajmet? Jo, thash, nuk du ta bëj shumë mënyrë të folmen këtu që flasim unë e ti mënyrë hipotetike, por nuk i dijet asë gjithë, se kësë sporti gjithmonë nuk do të thosh asë njerë jo, kuptonë ose nuk bëhet, sepse mund të vi një ditë dhe të bëhet pra. Po më thuj, ëndra ju e për të luajtur një ekip të huaj? Normalisht, unë jam tifos i flak të Juventusit, kuptonë dhe thjeshtë, gjdo futbolist të profesionist ndron një ditë që ndron të jetë një klub të madhë europian. Ndër, normalisht që gjithmonë vitet e hershme, në kuptimin 18 vjeqarë, 19 vjeqarë, jo këtë foto shumë të hershme dhe që më bëjmë të... Po së në dojnë këtë foto të reja. Thash si 18-19 vjeqarë gjithmonë ndron dhe shpreson për një të ardhë më të mirë. Them që sot gjdo fëmi, sot që është në përlagjet, gjdo fëmi i ri në Maqedoni duhet të ketë ëndër të i të lojnë Shkëndis, sepse Shkëndia është vetëm klub evropian. Bëllë foljëm për Shkëndien, bëllë foljëm për futbalen, më thuj, atë mungojnë tiranëset? Bigi, sot është e djelë dhe është djelë relaksu, se këshu që nuk bëngë shumë e pyqe. Shikus të mi... Nuk kanë qefë shumë biset serioze dhe të flasim rreth profesionit se gjdo kun t'i folë një këto më abete dhe i din më përmend. O, shte vërtet. Shikus të mi kanë qefë din diçka më tepër për shikusin. Kanë qefë të kënaqen, kanë qefë të qeshin, pak me humor, pak shumë të vërtetat, pak si thëjmë në në të top haqus lëk, pak thashe theme. Po në thuj, pak është lirohë, këtu jemi pa doreza. Tashi, mi, dhe lirohën pak për të shuaj pak kafe, në mundë. Ske paj se une nuk lash të pish një kafe, atë tiran një kafe me mamën. Hajde pëpim pa gëzuar me kafe, pëpim pa kafe. E vazhdem me bisetën, po përgjigjen e prese, atë mungojnë tiranëset. Tashi, s'di që atë them, mungon qyteti i Tiranës. Qyteti i Tiranës. Tashi mrenda për mrenda mund të letush. Se dek e ti për qytetin e Tiranës. E përdi që për gocat, se jo për Tiranën, për qytetin. Se di, tash. Normalisht që mungon, për e gjenën të tofë. Marina Vjolca, atë mungon. Marina Vjolca? U të kuqë, mu më bara o gjalli. Nuk më mungon Marina Vjolca, se kom Big Mamën. E shta që keni kisë plasë, Marina. Tungë, Marina. Po më thuj, që ishte u përfollë për media se je në lidhje dashurie me Marina Vjolcën. Sa është e vërtet kjo? Ajo, thjeshtë që një thashe them, normalisht, që media ta qia shumë e zhvilluar të themi, ose thjeshtë shumë... Po, në që është që në thashe them, edhe ato i ndjekin të showbizit, thjesht ka qenë një emision që normalisht që ajo edhe u theqë emision sportiv, kemi qenë aty së bashku prapë, kemi bëjë një foto dhe më pasë jemi shushu, asë një gjë më tepër. Sigur? Të shu, unë them sigur të shua për të një. Në këtë rafu? Se boj dorë. Mete, o gjatë. Se boj. Qele pare, së sulit, kërë më shëfë, unë më thotë mete. Mete i vjende me këmbete në shpi, a nuk e shëfë vetën. Le Marinën, le atë, le këte, ka metë për vete, mu më dhëtë metë. Unë jam që unë i rizë, Bigi, këshu që edhe ti gocëreje.
A, përveçëm mësit, ati shëj unë mësit, të avem kundërt. Kështu ka lezet, pak i qik me unë gacmu. Tuja mund tjeti sukseshën një futbolist edhe në karjere dhe njëtën private? Unë them që shumë mund tjeti sukseshën, për arsye se them në këtë profesionin që jemi ne, që është strikt dhe që është më shumë të rrish në shpia dhe këshu, them sincerisht për futbolistët gjithmonë është më e mira të martohen sa më herët, për shembo. Pse, sepse qetësohet maksimalisht, përkushtohet familjes dhe përkushtohet sportit. Normalisht, derisa është i pamartuar, edhe është problemi më i madh i trajnerave ose i kryesisë për t'i kontrolluar, sepse nga shpesh që dalin ose fshehura si bën gjë. Ju konvenon trajnera? Jo, kur janë të martuar sinqerisht janë më të qetë, më njerëz familjar, më shumë, edhe them që shumë e rëndësishme për një futbollist sinqerisht është çështja e adaptimit, kuptimin e stabilizimit dhe thjesht një grua si një grua që mund ta stabilizojë një mashkull, s'mund ta asnjë tjetër. Po më thuaj këtë, lexova edhe një titull. Ndalimi i seksit para ndeshjes. Normalisht ajo është... Këta një intervjist gjë dhe këtën që të duket normale apo jo normale? A ka një gjë t'il apo përshkrim? Êshtë normale se cili futbolist ose... Më sëftu se va ndalune dhe atë punë. Se cili profesionist, për shemull, ju e ka të ndalume që nuk preferohet për arsye... është qështje medicinale që edhe spjegojnë mjekët, të shi... Ka dhe ne gjithë kujt nuk mund t'i shkojmë në shtëpi ose vetë ataku, ose mu, ose ati tjetrit të klubit. Për thjesht është çështja e vetëdijes dhe sinqeriteti jot ndaj punës, për arsye se verdiktin e jep të dielën. Po s'qen formë, do me thonë kërkonat për herë, kërkonat tonë ose bëhen nga e nga klubi vreqet e ndryshme që nuk jenë formë dhe ti pasaj dhe fillon edhe bësh, mund përfundojsh në bankë dhe mund përfundojsh largimin nga klubi. Them gjithmonë ndikon në formën fizike gjatë fundjavës, se normalisht fillim jave e gjithë gjonat qera të shi. Në thëmë parandeshjes. Parandeshjeve nuk gudzon, 2 ditë parandeshjet pakten. Për më mirë është parandeshje se fluturojni pasaj. Ndo shta argjuhet shumë energji dhe për ta... Kush energji? E disi nga rendi pasaj. Se ditë, thjesht është duhet me thirë mjeku në klubit dhe me diskutu këtë shështje. A mjeku pa ka ndalu? Ata shi është proces, dhe me thamë, pjesë e medicinës, shu që mjeku e thotë, ose fizioterapeutë. Gjitha të procedura, gjitha të pjesë, gjitha të ndalje bukën, ndalje seksin, dhe ju ma zisem burë konin, kur s'kisha preferu t'jem futboliste? Pa me në unë dhe futu, unë vesh golman isha bukur të t'jem. Kare vesh këtje për golman? Mirë nuk dhe vrapoj shumë. Po për që atë, unë e gjej ma kolaj ku është, unë i kom qef punta ga ishi, si thujmë ne. Unë e direk vesh aty, po me bo me hunger gol. A i që më ka dhënë gollë, më zëmë delë para, se bumë barre, pojnë. Dhe e kërcënë është para kohë, ti më shëna se do t'je kogën. Si të më shëfë mu, zguzonë. Do t'je kogën. Dhe shku që e i thunë i asaj penala. Aja futa penala. Kur i bje në asaj... E, kjo foto është shumë në këten në Tiran, kjo foto është shumë interesante. Edhe kjo është pjesë medjave, dhe me thonë partizan, parandeshjeve decizive. Kjo në hapje në lokalit, në kërqovë, shokve të mi të ngusht. Kjo poze bukur. Poze bukur, kjo është në lartësi shumë të lartë me topin dhe është kjo pjesë, do me thonë, ekologu. Ta foto e në pjesë e momente kur ka ju ekologu. To akte lokali shokutim në Bi Mustafi e më hausë. Në Bi, kërë i pimë gjusat. Do shta e më pa. Po, më njësë, para se të njësëm, kemi shku atje, kemi pika një gjusë dhe kemi ardire këtë. Edhe këtu pa tjetër e kam të përshëndesë, se mu se arroj, se dhe me thonë është për kujdes për stylingun tim. Normalisht që edhe Armendi të kujdeset për stylingun tim, gjdo javë, nuk bezdiset, është njëri ju i cili e do punën e vetë, dhe kështu që kur nuk përtonë dhe kur nuk i hikë punës. Absolutisht ashtu është dhe unë e falemderoj pa masë që në bënë për para kamerave të duke me bukur. Po më thujë beqarja akoma? Po, beqarja. Ti e dinat punë. Ku ta di une, ku i di mos ki di qka më shef? Pa ti shoqe jemi një, shoqe mi. Shoqe mi shoqe, po. Une nuk di... E, a disa shoqe kom, po në zezën i ka një qimë përëm. Ka disa në tregojnë kretë, po ka di kush... Kur më thot u fejova, si bu u fejove, dhe është kur u fejove shpeqmet? Pa, 3 vjetë. 3 vjetë ne nuk kemi pat lidhje se a i ka pat një lidhje serioze. Bikit të shqipër ne dhe gjohet, me shqiti ne një kafe pime dhe thonë të shqipër. Ata gjëra qera, po jemi veqarë, bikit, single jemi. Po unë kërë ti mendoj se më bëshmu forë, kënim gjush mu kënim.
si te. Kënej më gjunë mu, kënej për të më zonë mu, më rendë të së konë fërë. Bro, shumë mirë, di peki, sot e djela relaxu, se kështë relaxo, që mund të relax. Relaxo, që ishim tu, është misionin në bashkë për relax, për qesh, për bisedu, për të knaqë, për të ju disponu. Normalisht. Do me thënë, nëjë lidhje diçka serioze nuk ke. Jo, jo, shumë femna plot ke, edhi. S'kam lidhje serioze, plot femna kam shoqje. Plot femna kam shoqje. Kalze të palavrat i tërkujti. E big. Po më të je i vetëmi familjes? Jo, kam edhe një motër, cila është e martuar dhe zdi pse nuk ka kap në foto të nipqes. Nipqes? Po, të erdit. Garanda, delë për ne vazhdojmë me bisedën. Normal. Një motër ke dhe... Po, një motër vetë kam edhe unë. Ajo me rrët në sport? Motër e martuar, jo, motër është magjistër ekonomisë, është tani më gru e martuar. Mamin, babi, s'kam qëtër. Asja. Dhe me thonë të ashtë jem vetë qënë shpije. Unë e sigurova vendin, jem të martu, s'kom asë. Jam vetë qënë shpije dhe them drejten kërë shkojnë shpije, halin të ashtë e kam me mamin që gjithmonë thotë a që apret martoj se... Që thot? Bjerna nusën shpije se s'kemi shatë... Erda, mami, pritë! Mami, pe këtu në kërqovë, erda. Edhe të mi vesh një ato veshje të kërqovës. Po, pa tjetër, pa, jo, është veshje tradicionale. Ato veshje, kër i kom pahu për herë parë, jo më habit. Po, edhe pse më pëlqenë se rrujnë traditën. Po, ishin pakës si jashtë toksor ato veshje. Shiko, është shumë interesante. Veshje e kërqovës, dhe me thonë është tradicionale e kërqovës. Edhe që më vjenë interesant për gjitha saj, se nga që tani shoqet e dysa jonë martu që them drejtën e takojmë një pleade të shu, edhe ndoshta edhe ma herë të shu, po tani modernizimi madhë që ka e dhe që nga ka pleu, thashe sjellja internetit e gjithë gjonave qera, them drejtën gjithë shka flasin që jo, s'bon këshu, jo, kur vjen vetë me u martu për shemull, i ka qef me i pas, thonë. Edhe, sinqerisht, thonë me më karat që di se edhe gjithmonë nga cmonë, thonë, si ka mundësi që ndë një nusje tjetër i thaj, wow, si jo bo kjo, këpto zbon këshu e këshu, unë zdu këshu e, pasaj kur vjen të martohesht ti, ti kërkon, i ke qef me i pasë, njerë me i veshë, që atër ku martohet, njerë i veshë dhe pasaj si veshë mu. Po ti tja veshish nusës të ndë ato? Normalisht, ajo është. Ajo pjesë e traditës dhe unë si kërqovarë, normal që dy respektoj traditët, ashtë nuk jam unaj që i shpus traditët. Po, thamë si t'ke qepë. Si t'ke qepë, prapë. Mërë do t'vjene e nuse, do t'i lidhe kontë. Që? Do t'i veshë unë ato veshët, e, cëmë rebajë. Po, do i veshë njërë për hatër. Për hatër, varët, se qëfar nuse dhe qëllëshë. Varet, gjithë shka varet, nuk e di. Ndoshta për atë edhe nuk morë ndë një hapë të rëndësishëm kështu se i kam frikë. Ardian, unë dhe të falimendroj shumë, kishim një bise shumë të këndshme. Unë e deshën që të vimë edhe të ju vizitojmë atje gjatë treningut që aponin. Po, stërvitjes. Po, premtoj se dhe të vinë një ditë në vizit atje ke ju, edhe të shohë se sa futbolistë mirë jeni ju. Unë të mbroj, ju të vim një golla dhe më thunë që të këdani. Qopse, falimderit, bëgjim, me të vërtet e shiova kafën, thash, një edjel e relaksuse dhe gjithmon e knaqë. A ke trening sot ajo? Pa sot jo, sot më mbaroj, më ndeshë më mbaroj. Sot dhe më lejet, këmë marë lejet, po ti kur do në t'i kishtë, vesh për më një telefon, unë e të ndjerë. Po, jo gjithmon i apin lejet, shu që për ty, nuk morat të kapa tj. Thashtë falinderit shumë dhe të dëshiroj një emision të mbarë dhe një emision një sama jetë gjatësi të malë të keshë. Dhe bash fikse e ke qëllu që është ditë e djelë një kafe me mamëm, sepse ti i relakson edhe njerëzit në shpi. Sinqerisht, je shumë tip pozitiv dhe që je pozitivitet edhe njerëzve të qërë duke të shikuar. Unë falinderoj shumë dhe ishte kënaqësi. Mosës përdiqin për një tampaj të tërë në shkri. Jo, sinqerisht edhe kënaqësi e madhe dhe them e kumpi kafen e të ditës djelë e kumpi me kënaqësi. Falinderit shumë që ishte pjesë e emisionit, ishte kënaqësi të të kemë të ju apër. Ne dhe të shihemi sërisht, emisioni është jetë gjatë, kështu që dhe jemi këtu, dhe vim, dhe ju vizitojmë atje, dhe t'ju shojmë stërvitje se qa boni, si boni, a ushtroni, a është shumë profesionalizëm, si thoni, po garandieni diçka se kur vi unë atje. Ta ti të tregojsh kur dhe jetë që ta bojmë alama profesionali. Alama profesionali, jo, kur vi unë vesh, kur t'ju vi atje t'ju i drejtë, dhe ma... Pa pritur ti, si inspekcione që shkojnë në për... A bashkë me ndoni se dhe mund boni stërvitje me mu atje.
Po do bëjmë stërvitje, do bëjmë muskuj barku, pra sot do qeshim shumë muskuj barku në vallë. Ajo mund të them. Faleminderit shumë Ardian. Faleminderit shumë. Pra televizionistët të nderuar, kjo ishte biseda, një kafe me Ardianin, Ardian Cuculin, futbollistin e klubit Shkëndija Tetov. Ne do të shkëputemi për pak çaste dhe shihemi sërish.